Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në televizionin Adrianet. Futbolli do të jetë kryefjala e mbrëmjes së sotme, ku me të ftuarit e kësaj mbrëmje do të bëjmë një analizë rreth vendimit të dhënë nga komisioni i apelit pranë UEFA-s lidhur me fatin e ndeshjes Serbi-Shqipëri. Si dhe do të kemi gjithashtu edhe një analizë të shkurtër rreth paraqitjes Teutës në këtë fazë të kampionatit, sidomos pas humbjes së fundit të pësuar në Korç ndaj Skënderbeut Vendas. Prezantoj pa humbur kohë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, me mua në studio është Jeton Rezhmati, gazetar. Mirëmbrëma, të falenderoj për pjesëmarrjen, si dhe ish futbollisti i Teutës Shakir Stafa. Mirëmbrëma, ju falenderoj për pjesëmarrjen. Atëherë Jeton, si e pritet vendimin e fundit të komisionit të apelit? Si që kam thënë edhe në emisionat të më pashme këtu në studio, nuk është se prisja ndonjë ndryshim të madhë. Unë kësha mendoj që ndoshtë dhe ullë është gjobë, por si është shkëtuar një 7500 euro më shumë, dy federatave për të paguar shmenzimet që janë bërë në të gjukë në apel. Dhe nuk është se prisja ku dimë ndonjë ndryshim. Kjo besoj ka qenë thjesht një halk, apo një shkall për të kaluar, për shkuar drejt arbitrajit. Pasi në apel nuk është se, edhe në rastet e më pashme, nuk është se ka pasë ndonjë nuk kanë hedhur poshtë vendimet që ka dhënë më parë. Por që ta mendosh, domethënë vendimi që mor për ndeshjen e 14-tore ishte pak si edhe abstrakt, ajo po edhe absurd ta llogarisësh me rastet e tjera, pasi edhe Serbia ka precedent të mëparshëm në ndeshjet si me Tallinn apo edhe në ndeshjet e klubeve. Jo më larg se para ca ditësh domethënë në ndeshjet e kupave të Evropës, ndërmjet Tottenhamit dhe Partizanit Beogradit, tifozët serb në fush dhe e qëtë nëmë ishte Tottenhemi. Ndërkohë që tifozit në ndeshën e Shqipërisë, Shqipëria s'kishte farë tifoz, ajo që mund të quajmë provokimi ishte droni, i cili edhe nga lartë nuk u provua asë njëzën nga kush ishte, dhe dënon të dy, dënon të Shqipëria, pasi Shqipëria edhe u dënua, po edhe dënon këmoj dhe gjobën, ashtu se mund të merte tre pikshin. Në apele, pale sërbi kështë kërkuar dhe të riluaj ndeshjen e fushës një ajse. Po, ishte kjo një opsion. Ishte opsion ndoshta për të dyja ekipet, u dyja federatës të merrin tre pikën e humbur. Por në Beograd, por pa praninë e tifozëve. Pra jo jashtë. Po, u fol që mund të luash në fushës një ajse në Beograd, në një shtet tjetër, që mund të ishte Zvicër apo në Belgjik, por që prapë nuk është as nuk u pranua nga pala shqiptare, pasi s'kishte si të pranohesh. As nga komisioni i apelit. As nga komisioni. Dhe kjo ndoshta mund të ishte një fazë zgjidhje që të merrin tre pikën, sepse që asaj tre pikën që u hoqën, ndoshta Shqipëria të do lund të shansit të veta, për do një pik apo dhe tre pik. Në apel, është, dhe theme jo, vazhdimësia e vendimeve që merë UEFA. Dhe nuk është se bëndë dushim. Dhe gjitha, dëmën, ajo që priti dhe shpresojmë është arbitrajë. Pa gjukat e arbitrajë. Pas janë juristë profesionistë, janë njështë, është një institucionit cili merët me problematikët në fushë dhe jashtë, gjithmonë në kuadrin sportiv. Dhe më thonë të flasim për këtë ndeshje. Pasi ndeshjen kemi parë gjithë dhe ka pas problemet që ishin atë ndeshje, apo dhe dhunimi që bëhet lojtarëve, besoj që do kemi shanse, kemi shpresë. Jeton, pse kjo ndjeshmëri për vendimin e komisionit të apelit, pasi u shprehet se pritshmërit ishin shumë pakta, se do të merrte një vendim ndryshe nga komisioni i disiplinës. Po janë një institucion, është në qovë se ajo në fillim firë, në më UEFA ishë në vërsi të platinisë dhe këta në vërsi, në apeli po aty do shkoj, nuk është se do bëjnë e ndryshim të madhë. Arbitrajë është komplet gjë tjetër. Pavarësisht, UEFA ka struktura serioze. Struktura serioze, për desa mora e vendim. Do më në gjithë, në që dole shtetit ishe, ku do që tishte, kjo ndeshe, gjithë do ishë në favor të ekipit që ishë, edhe më të mos ishe Shqipëria, po të shikonimi, ku dim, tishte Kameruni, do të më që du të merte tërpi Kameruni. Pavarësisht që jemi vetë shqiptarë. Ndërsa, UEFA befasoj gjithë dhe atë vendim që dha, që mori. Edhe nuk, pranesëm që nuk është sërprisja ndonjë, ku dim, maksimumi atyre që prisja ishte ullja e gjobës, asë gjë tjetë më shumë. Po që asa i shtu dhe 7500 euro tjetë. Rilujtja e ndeshjes, nuk e shikoni si opcion që la vjenë? Një fusha së njajse, apo Beograd, por pa tifos? Do isha pro, pasi nuk i dhjetë vendimit dhe ne ndëllunim shanset tona. Ne do më ndërë në këtë moment të humbër jemi. Ato pika po tre pikë që mund të imerë nuk i morëm, kështu që pëse më stanisim nga zero. Edhe Serbia, gjithësësit, disfavorin jonë dhe ishte ky që në qo se do fiton të apë mërte një pikë Serbia, do në afrosh apë në barazonte me pikë.
Kështë ndoshta dhe këte opcion ka parë Federata Shqiptare nuk ka pranuar, nuk e ka pranuar si opcion në mund që të riluaj ndeshja, që ofta në fusha s'njajse. Statistikat si e përcaktojnë apelin në raport me vendimit që jep Komisioni Disiplinës në UEFA? Rasit më dhe më në edhe ndeshje të ndërkombëtare, në përgjithësi apeli nuk është se ka bërë ndonjë ndryshim të madh në krahasim me atë që ka vendimeve që ka dhënë komisioni. Ajo që bën ndryshim, ajo që bën diferencën, ajo që jep vendimet, domthonë, them asnjëse dhe pa kurfar lidhje me vendimet e mbashme është arbitrazh. Mund të qëndrojë edhe i njëjti vendim, nuk është e thonë. Po gjithsesi është një institucion komplet tjetër dhe që merr pra më i besueshëm, shumë i besueshëm se apeli. Për mua apeli është thjesht një hallk, thash një hallk, një shkallë për të kaluar te arbitrazhi, e cila është ajo temë përfundimtare që merr vendimet për një x çështje, x ndeshje apo x konflikt që mund të ketë. Shaqir, ju si keni pritur vendimin e fundit të komisionit apelit? Unë nuk jam dakord me vendimin që dha apeli fillim për ekipin kombëtar, sepse u dënoi ekipi kombëtar te kjo gjë. Sepse ajo ndeshje shkoi mirë dhe ne kishim mundësi me fitu. Arbitri i ndeshjes që ka gjykuar të ndeshje ka thënë në media që në qovë se do isha në vend të balës se të ishin fut tifozët në fush, unë nuk e vazhdoja do të lojen. Dhe vendimi që, përmenimin tim, për vendimin që la apeli nuk o shumë e drejt, sepse ka dënu shumë Shqipërin, sepse me ata 3 pikë Shqipëria do ishe vend dytë dhe mund kishe ma shumë avantaj sepse në ekipet e tjera. Ashtë po kjo arbitri cili dhe mund ka një diçka që nuk shkon, sepse po arbitri ka thonë mund këtë thënë këtë të frasë, delegati... po arbitri dhe delegati kanë bërë, kanë shkuar gjithë tjetën në letër, sepse në letër kanë shkuar që nuk pranën të futën fush. Pra ka disa të dhëna kontradiktore. Sepse janë shumë, edhe vetë lojtarët serbë, disa për tyre nuk pranuan, kanë thënë që nuk ishte ambienti përshtatshëm, nuk ishte ambient për të rifiluar lojën. Unë jam vetë futbollist dhe tifozët, në qoftë se futen në fush, normalisht nuk zhvillohet nesër sepse është shumë rrezik për futbollistët. Dhe apeli duhet ta kishe mendu mirë këtë gjest. Këtu ishe ai që ka qenë në Gjenoa, Bogdanov, ai kërë tifozi i Serbis. Dhe ai u futë në fushë dhe... Ka rase tila. Në Argentinë vran një futbolist. U futën në tifozë dhe vran futbolistin. Shqyqyrë, nuk ishin probleme tila me futbolistët tanë, po njëtë gjë mund të rizikoshen dhe lojtarët tanë. Pasi nuk është se hynë tifozët tanë dhe do kishte probleme për serbët. Hynë tifozët serb, goditën në lojtarët tanë, e gjutën se në të forta dhe prapu dënu Shqipëria. Ndërko që, tash, mund të marim lërgë, i shalës ndodhë, po shishë ndodhë në Argentinë, futën dhe vrasën kapitenin e ekipit, futën tifozë më dështar dhe e godasën më stikë dhe vdesë. Me këte gjë që bën UEFA për edhe apeli, ta kapësh hol kjo edhe i hapë rrugë në gjarëve tila, sepse në qofë se kundështarë, në qofë se në këtë lëtartë kundështarë, pa kipë kundështarë goditet, sulmohet dhe ka dhe presion psikologjik nuk dënohet, atër kreot precedent dhe... Kreot precedent për rase tjera. Se ashtë më tepër që Serbia ka president, qofë Serbia, po Partizani i Beogradit, po kudion edhe ekipe tjera të Serbisë, kanë pas gjithmonë probleme me në rast të tillë, domethënë. Me hyrën e tifozëve në fushë, me gjuhën e sendë forta, prishjen e stadiumit. Që do thotë duhet kishte masa më ndosh, domethënë më shumë më të forta që të parandalonin në rast të tjera. Jeton u shprehet me besim në Gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan i bindur se do t'jep një vendim më të drejtë, cili do qoftë ai vendim, sa po e thatë pak më parë. Në bazë të statistikave që ju mund të keni, si rezulton ky organizëm në raport me vendimet e më pashme që ka dhënë Komisioni Disiplinës apo ai apelit? Pse keni këtë besim të ky organizëm? Champions League ishte luante Inter dhe Valencia. Do bën një rëmuje dhe një kaos total në fund ndeshjes. Dhe atë ju guditën lojtarët. Dhe si UEFA, si apeli, do më dënoj disa lojtarë dhe i gjobiti. Ndërsa, ku shkon arbitrazh, do më e kërkuar nga Inter, sepse ishte në fushë kundërshtare, dënoj pothuaj se gjysmën ekipit... Pra dha një vendim krejt tjetër nga... Absolutisht. Dënoj gjysmën ekipit të Villarrealit, lojtarët, u gjobitën dhe një pjesë e tyre 2 vjetë të mos angazhin në sport. Cili është vendimi më i pritshëm në këndvështrimin tënd jeton? Çfarë mund të përfitojë Shqipëria? Mund të them që 3 pikë në tavolinë i takon Shqipërisë.
E shikoni si tre pikë, ndërsa te për sa i përket Xhobës dhe do një mund të ketë pretesa e hoçën dënimi lojtarëve, ndoshta shpresojmë që domun nuk do ketë më dënime. Po. Por te Xhoba nuk e di, nuk është besoj që do çëndroj Xhoba. Ndërsa te tre pikëshi me pamjet filmike, me atë që kanë edhe që kanë shkruar, sepse nuk është se ka qenë vetëm një delegat dhe një arbitër. Aty edhe vetë donë që ka pas, domun gjë tjetër ka thënë delegati, gjë tjetër arbitri dhe gjë tjetër vëzhguesit. Kjo mund të favorizojë ekipin tonë. Absolutisht mund të favorizojë Shqipërinë, sepse nëse arbitri thotë që ekipi shqiptar domun nuk pranoi të futesh në fushë, kjo ishte arsyeja e që ndërpreta ju hoqën pikët, apo nuk i dha tre pikësh, atëherë pamjet filmike dhe ajo që ka shkuar delegati, se ishte nuk ishte ambient i përshtatshëm. Shumë afër lojtarëve që po futeshin ishte delegati i UEFA-s. Po. I cili në atë moment edhe ai mund të goditesh nga sendet e fotos që hidhen tifozët serb. Çfarë do të thotë? Duke marrë parasysh ato që ka pamje filmike, do marrë parasysh dhe shënimet e pjesëmarrjes në ndeshje të UEFA-s, besoj që do kanë ndryshim, do tre pikësh mund t'i rikthejnë Shqipërisë. Ndoshta është mbas 6 muajsh, nuk e di si do shkojë çuria, domthonë si do shkojnë gjërat, se nuk ka diçka se në Shqipëri mund të ketë harresë, se këtu tamam është ajo shprehje që çudi më madh gjatë 3 ditë. Ne bëjmë yë në fillim e pastaj humbet kompleta. Në çkuptim mund të lihet në harresë. Ai është një vendim që do të jepet. Është vendim që do të jepet, po nuk e dim se si do rregullon, si do mos ka ndonjë marrëveshje tolerancë ku diun. Mi diskut. Po mos të rasti lojtarëve tanë, i Balës, Canës, Berishës, po të shikojmë pamjet. Na, se kam dëgjuar nga media. Po. Federata serbe ka është dakord që kanë ndeshje të rriluar, sepse i intereson ekipin serbis, sepse duhet ku fush vet, dhe kishte më shumë mundësi të fitonte me Shqipërinë. Po nëse bëhet kjo, Serbia mund të ketë më shumë avantazhe me fituar ndeshjen se sa Shqipëria. Ta kapë Shqipëria është ekipë më e mirë se Shqipëria. Ne me kone dhe bjazi këna bo shumë njëshet mjëra, sepse unë kam që vetë prezent në zborë. Po, keni që në njësa e pjesë e ekipit kontarë në zborët e dhe bjazi. Futbol italian duhë me lëmë brejtëse, dhe dhe bjazi asistentet e vetë të stafit, punën shumë me lëmë brejtëse. Dhe me lëmë brejtëse, po ti shikosh gjë shumica e Evropës që luajn klubet evropiane, luajn më shumë lojë mbrojtëse sepse ke më shumë avantazhe si tash nesh. Se futbolli fiton me episode dhe po, patjetër. Shaqir, cila është pritshmëria juaj për vendimin që do të jepet nga gjykata e arbitrazhit sportiv? Cili është opsioni më i mundshëm sipas këndvështrimit tënd që mund të jetë në favor të Shqipërisë? Unë besoj që të i këshu si është, në piket më stimoj as Shqipëria, as Serbia. Pra të riluat ndeshja? Të riluat ndeshja, dhe ishe ma mirë për ne, sepse ne kemi forë ma mirë se si Serbia për moment. Pra kemi mundësi më shumë të marim të trepish? Kemi më shumë mundësi me e sepse duke palë ndeshjën që u lujt, që nuk u zhvillua pasaj, ne kishe më shumë mundësi me fitu ndeshja se sa Serbia, jo me rastin e Lojicanës, jo me Balën, dhe po më mirë jena më mirë se Serbia dhe ma e mirë do ishte që ne të arlushim ndeshën. Më të arlushim ndeshën për ka të qka, se ata janë tre pikë që i takojnë me domën, i takojnë Shqipëri, se në që dulloj i takojnë të avolin paluet. Me thot vetë në kjo është rival, Serbia, Shqipëri dhe në dhej moment fundi që do po pikërish janë rival, në styre politikim. Nuk i nuk është të thotë që të ndeshja të martë njëtën të shkoj si që përshkonte me ndeshjen e parë. Pa tjetër. Mos harrojm që Serbia ka letat, do më një letar i Serbis mund të lesa gjithë ekipi i Shqipërisë. Ka letat të Manchester City, të Chelsea, të Kudion, të Inter, të Lund, gjithë ndëma ekipet më të njohër në Europë. Dhe nuk është të thënë që të shkoj, të kënë të njëtën ritëm si ndeshjen e parë dhe ndeshjen që ofse dhe reluash. Dhe unë pavërsisht formës dhe këta, unë thëmë që ka shumë vërsi Shqipëria dhe po pranoj dhe po të luhet ndeshja mund dalë humbur. Unë kam besim shumë sepse Serbia, pranoj për atë që thuti, jam dakord që ka lojtar të mirë, jo luaj me shumë ekipe të mira evropiane, po Shqipëria ka grup kompakt, ka grup shumë blellëm dhe mendoj që është më mirë për momentin se Serbia, sepse nëse ke grup kompakt, nëse
ke më shumë mundësi me gjithsesi mund të ketë, po e shikon si opsionin më të mundshëm shoqëri riluajtjen e ndeshjes. Pasi riluajtja e ndeshjes do ishte deri në këtë moment ne ka diçka favorizues, po mund ta mendojmë edhe këtë, mund të marr pikë Serbia dhe të afrohet, mund të marr 3 pikë Serbia nga një shkon 4 pastaj. Po gjithsesi ata merren fushën e lojës. Po merren fushën e lojës, po në këtë moment jemi pak më të favorizuar dhe presim që çfarë mund të jap arbitrazhi, sepse është 3 pikë secila e meriton. Ishim të dhunuar në fushën e lojës. E kuptoj, kuptoj logjikën. Plus, pas tjetër, nuk duhet të mendojmë se jemi grup kompakt dhe jemi më mirë. Të shohim ndeshjet e mëparshme me Hollandën, kemi bërë ndeshje fantastike dhe kemi psuar gol në fund. Pavarësisht se bëjmë gjithë lojën, luajmë shumë mirë dhe në fund çat pasëm gol. Ne kemi ditë me ekipe më të forta se Serbia, me neshë më thoi që zhvilluam me Francën. Me Italinë. Zhvilluam neshë shumë të mirë dhe me Italinë që Italia bëni gol minutë fundit. Prandaj jam insistoj që kjo ndeshje të duhet sepse kam shumë besim që kjo të ndeshje mund ta fitojë Shqipëria dhe ne duke marr pikët neshë direkte, nuk kanë 3 pikë, kanë 6 pikë. Kështu që do kemi më shumë mundësi që të kualifikohemi për. Ne të shpresojmë që të marrim pikë në Shkodër, po në ndeshje të bëhet prapë me domthonë të rizhvillohet ndeshja, besoj që do ishte në favorin tonë, në favor. Atëherë kemi mbyllur këtu të analizë të shkurtër mbi vendimin e dhënë nga apeli për fatin e ndeshjes Serbi-Shqipëri. Le të shpresojmë që gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozanë do të jap një tjetër vendim sigurisht në favor të shqiptarëve. Kalojmë tek pjesa tjetër. Shaqir Stafa, ish futbolisti të Utës prej vitesh, keni kryer dhe krejt fazën përgatitore me këtë skuadër në drejtimin e trajnerit, ish trajnerit të Utës Hasan Lika, dhe papritur në fillim të sezonit nuk ishit më pjesë e të Utës. Për interesin e të atyre të teleshikuzve që në ndjekin, pse ndodhi kjo situatë, Shaqir? Ne jemi lojtarë profesionistë, për çfarë do lloj vendimi që mund t'japi dëtuesit të ekipit, çfarë do lloj ekipi, ne mund t'i pranojmë sepse ashtu e kanë menduar ato, që është më e mirë dhe më e keq. Unë kam qenë aty është vetë që kam qenë në ekip, kam qenë dhe moment fundit me ekipin e të Utës. Kryet dhe fazën përgatitore të krotë? Kryet ka dy faza përgatitore me të Utën, ishim në Austri, në jetëm dy javë, bom dhe neshe shumë të forë ta atje. U këthym të prapë shkum fazën tjetër Macedoni, dhe me dhe zhvillova se vitën shumë mire gjitha, nga gjitha anët. Po nuk e kuptova që u bërë ajo gjo, po gjithsesi unë mund t'i kuptoj sepse ajo zjedhe e tha njërit edhe dëtuesit. Edhe, pra ndoshta nuk ishi të planit e... Ne jemi lojtarë profesionistë, kemi shumë vite që luajmë Super League, dhe paka shumë kjo është me pëlqime, tani nuk e pata arsyeshëm që nuk kishen në plane me vazhdim ekipin e të Utës, normalisht ne ta shikim veten diku tjetër. E kështu që si pastaj shkuat tek skuadra e Kastriotit, pra pasi dihet që kategoria e parë filloi diçka më vonë në kampionatin e vet. Po, si ndodhi që shkuat pastaj tek Kastrioti? Më than dëtuesit e Kastriotit më bën një ofertë shumë të mirë. Kishin ambicie serioze sepse Kastrioti është ndjepi futbolit shqiptare, ka shumë vite që ka qenë i pranishëm në Superligën shqiptare, e normalisht e morëm me shumë qetë, dhe vazhdova atje, nuk i mendova që do jesin shumë keq gjërat, nuk na eci edhe nga ana futbolistike edhe nga ana ekipit, nuk ecën ashtu si e menoj dëtuesit, normalisht. Çfarë nuk heci, cila ishte problematika më e madhe që shoqëroi këtë skuadër? Po nga shumë aspekte. Nuk isha aq shumë serioz sa unë mendova. Sepse kategoria pa nuk është si Superliga, normalisht ka ato problemet e veta. Dhe për momentin nuk vazhdoj më aty sepse nuk vazhdoj më sepse nana sepse këto dëtuesit që ishin nuk janë më. Pra drejtuesit stërë, të kupola drejtuese. Kupola drejtuese dhe e mojnë disa drejtuese tjere. Dhe unë nuk gjeta gjuhën e përbashkët nga ana financare dhe për më minë e lotaj lirë dhe do shqytoj ofertet janarë që mund të vinë. Qëfar bënd tani stafa? Qëfar si e mbush, le të themi, aktivitetin e vetë për të mbajtur formën sportive dhe fizike? Unë po momentin, si lojtar profesionist që jemi, nuk jam duke në pushim, po stërvitëm,
po vakam po vazhdimet e UTB, e cili e trenon... Po vazhdon thjesht sërvitjen? Vazhdo sërvitjen, mas nuk formën fizike. Po, pra jo se je pjesë e kësaj skuadre. Nuk jam pjesë e ekipit, po po sërvitem aty që mos bi nga forma fizike, ta marr këtë gjendje dhe pas të më vi ofert nga. Pra sepse kemi dhe Mercaton e dimrit dhe kemi në Prag. Kontakti kemi pas deri në këtë moment apo është hera akoma? Është hera akoma sepse ekipet kanë angazhime të tjera dhe është hera shumë për të pasur një ofertë. Mbaj me ndeshjet të stafës, do më në kra luan shumë mirë dhe avancon gojxha dhe me krosimet, po ku qëndroj problemi stafës tani, sepse në ko luet e gojxha të të utë, kalove ke luet dhe me besën, në të njën të kastrioti, mësë ndoshta nuk e di, edhe pse jemi në studi, po ta themë këshu, dëmën, mësë ndoshta nuk është angazhim sa duhet i stafës në servitje, nuk shkon mirë me trajnjet apo me stafin dretu, sepse dëmën, po në fushë lojës, pak në për kampionatin shqiptar, për të utën është, dhemi, edhe pjesën më të madhe gjysmë që është kampionat e ekipeve të kategorisë superiore, është futbollist cili mund t'jap shumë mirë. Dhe ku qëndron problemi i stafës? Problemi im, mund tani futbolli ka ato, ka dhe ngritje, ka dhe zbritje. Absolutisht, ka pasë e futbollist më të shumë më të mëdhej, dhe mund të nuk e di, të nuk e di e mba mben, 2011 në ishim për kampion, dhe ishim mjetë. Do e them këte që futbolli ka dhe ngritje dhe zbritje, po momentin, unë asho vete mija, po duhet dhe qik fat. Normal që duhet fat. Futbolli ka dhe fatin vetë, nga një lotare për shemo, po përmen tani grosso, lunte me Palermo, ku vje puna do li kampion botë me Italinë. Normalisht, futbolit sot je mje, nëse si je mje. Tani problemi. Problemi, unë nuk e shikoj problem, sepse ne kemi akoma mundësin që të ngërimi aty ku kemi qenë, se jo, shefi ime është që të punë vazhdime të utën prapë. A keni pasur sinjale? Sepse aty kam pasur edhe, kam qenë edhe afër titullit kampion dhe aty është ku jemi. Dhe keni dhënë shumë për futbollistë. Keni dhënë shumë për të skuadër. Keni pasur një sinjal pozitiv nga drejtuesit e të utës në merkaton e dimrit, jeni pjesë për fazën e dytë? Po sinjale kemi pasur sepse unë qa janë aty ekipi kam gjithë shokë dhe kontaktojmë dhe kam sinjale, po besoj që do jem aty. Pra do të zyrtarizohen, le ta themi, mbetet në kuadrin e ende që nuk janë zyrtarizuar. Pra zgjedhja juaj e parë mbetet të UTA. Ambicia të UTA, edhe dëshira. Po normalisht që ambicia aty, sepse jemi formuar si futbollista dhe i njoh dhe drejtuesit dhe presidenti që kam respekt veçan, sepse aty kam vazhdu futbollin dhe normalisht që ambicia parë është të UTA, pasaj ekipet e tjera, pasaj më pas. Në këtë, më falë, fasën do të UTA, në përsa në pëtashorë si ishë pjestari të UTA-s. Të UTA është, dhe më kam brapa vetëm Elbasanin dhe Fierin. Edhe si ishë futbolist, si shikoni e cërinë dhe dhe më të UTA-s këtë momente. Unë se kuptu këtë gjendë, sepse unë kam qe në fazën përgjitore të UTA-s, dhe ne jemi së të vitë shumë mirë. Të UTA ka një shefi, mos them, mos thonë nga matë mirë, në Superligë Shqiptare, Eduard Saljelari. Pra shefi klubit? Shefi klubit. Kemi bërë një stërvite shumë të mirë, shumë fizike, dhe nuk e kuptoj këtë gjendje pse ka që dobet. Nuk e di ku është problemi, se për momente nuk jam aty të ekip, po të UTA 4-5 vitet e fundit ka që i gjimon në zonën evropiane, ka marë pjesë në Evropë, dhe nuk i tako kjo vend. Besej që shumë shpet mund të rinjë gjithë. Më shumë se shumë pak lëtar kanë ngjerë nga të UTA që ishte pjesë e tyre vendeve. Jo, Shaqiri fletë se në ekipin e këti sezoni në fazën përgatitore, pra jo nga sezoni i kaluar. Po, pikrisht, është janë të krasësht të UTA në disa viteve, dhe këtë UTA në këti vitin, unë të themë që ndoshta nuk është problemi salilarit apo ekipit, do mënë ata, do mënë një po të njëtë të shpo njëti staf dhe dhe bëjmë punën po me aqë seriositet, ndoshtë nuk janë lëtarët të ati nivelli që mund të... A nuk është grupi asë cilësorë? Asë cilësorë, sa mund të përndër për vendet e Europës. Oke, po... Po të UTA, po të qëfar dhe lëj ekipi që vjenë në duës, nuk... Të UTA është gjithmonë një emër i rëndë, po të qëfar dhe lëj ekipi. Emër i rëndë me... Në emër, në vështë jeshtë në letët, pasaj se shkonë fushë ma bët tjetër. Oke, nuk të kundërshin nga kjo gjë, po të UTA gjithmonë ka qenë
në zonën evropiane dhe hegemoni ka kriju probleme dhe ekipet si Tirana, Partizani, Shkodra që janë futbollit djepi që parë. Unë jam shumë dakord, është pikërisht e uta në momentin më të këqija kanë rrasë Skënderbeun kampion. Domthon ka jo më larg se fazën e parë, jo më larg se fazën e parë. Vendin e parë apo gjithë në ekipin kampion. Por ndoshta dhe nuk e meriton këtë vend, nuk e meriton këtë pozitë që ka. Po gjithsesi, nuk e meriton sepse unë e shoh ambientin, e njoh detusit, e njoh gjithë, e njoh çdo gjë aty dhe bes, nuk jam dakord me këtë gjendje që ka Teuta sepse nuk është ajo që i takon. Shoqir, në rast të mfal, jeton në rast të një oferte të Teutës, që ju fazën e dytë të jeni pjesë e kësaj skuadre. Sa mund të ndihmoni këtë skuadër? Me thëtë vetetën të Uda ka nevoj për futbolist dusak. Jo që e mund nga duhu si e kësho, po shumë futbolist që nuk janë dusak, nuk janë pjesë e ekipit. Lim në ekipet tjera, Dosti, që Kukës, Altin Hoxha, Kajt me Lezhen, dhe shumë tjera që s'poj përmen, dhe më falë dhe Gjemalej, që ka dim në Kukësin, dhe ta të mirë. Dhe besoj që të Uda do këtë sa më shumë do të atë dusak, sepse mund t'i dhe për tifozit e të utës, sepse nuk i mbush më shkallët, ma për para ka pas shumë futbolist dusak, dhe normalisht ka qenë dhe më shumë më shikues. Unë do të ndihmoj, sepse kam i di cilësit e vetës time, i di sa mund t'i apë për e ekip, sepse plus nga ana futbolistika dhe nga ana financiare, luja dhe për qytetin tim, dhe e lymë me shumë dëshirë. A keni një motiv më shumë? Kam një motiv më shumë dhe kam besim që unë mund të ndihmoj të Utën. Jeton, si shikoni situatën që pokalon të Uta, sidomos mbas humbjes pësuar të shtunën në Korç, ishë një humbje 3-2, por që ashtu si të shkuan gjërat, të Uta mund të merte dhe Barazili. A, pikish, këtu du të ndarem se të unë bëshme Skënderbeu nuk është fatë këtësie, të unë bëshme Skënderbeu, domën, mund të shkojnë në Korç dhe humbasin gjithë ekipet. Por, si shkojnë deshe me letarë më pak nga anë ekipit korqarë, atë e të Uta mund të pretendonte. Dhe, në fakt, shpresonim që të kishtë një rezultat pozitiv në Korç, por që shkojnë rezultatit 3-0 dhe dëmën, më shumën të regollat shpejt dhe dëmën, nuk u mora e shëprit, është nga mbasa ti momente dhe mbasa epizodit kartonet kuqë. Dhe, humën 3 pik, më në fitu masak, fitu e korqa 3 pik, e fitu e me mërit, me letarë më pak, por që nuk është problemi i humbjes me Korçën, është problemi i ndeshjeve të tjera, sepse me Korçën mund të mbasësh. Duhet të jemi realistë tani. Korça është për titull kampion, ne jemi për ekip për mbietjes për momentin. Për momentin. Do sa mund të ndryshojnë gjërat, po ne duhet të shikojmë fitim me pra nuk duhet fitojmë me ndeshjet që kemi me Elbasanin, me Apollonin, me Shkodën. Pra nuk ishte Korça fusha e dur për të kërkuar pikët. Normalisht. Jo, ashtu si ndeshje mund pretendoshin pikë. Ashtu si shkojnë ndeshje ne mund të mbijemi me 1 pikë aty, sepse mas 3-0 vetëm ne kemi bë lojën Korç. E kishë mundësi, ku shkëtë të dy ndeshe, kishë mundësi dhe ta barazoshim lojen. Ure, ekipë Korça u lotë fizikisht dhe të Uta kërkoj më shumë, do mënë, ta mamë se është të dharë shpirit në fushë. Kërkoj me do mënë barazinim, por me 3-0 që të do mënë basëma. Në qëfë se mojim pik me ekipet fota, si e Korç, ati o Rana, Partizani, e më pluse për në. Po menimi ti në duhet që kemë fitë me firin brenda që e kemi, mas dy javësh. Ato e ndeshe tonë. Ndeshe radhës është me Apollonin, ne presim Apollonin në fushën tonë. Po, nuk është ata që ekipi letë Apollonia, se po të qëkosh ndeshe në fund javës me ekipin në Kukësit, mori Barazin në Kukës, dhe plus Apollonia ka ndruat dhe trajnjerin, do mën, ka dhe edhe motivet e veta, sepse më të në vend fundit, po... Përveç Elbasanin, gjithë ekipit e tja janë të shumë këfojta dhe nuk i djetë rezultati. E shikoj që nuk është asë një ekip nuk është i letë, po të mobilizohë, shpo të arikosh... Lasi fundin ishte barazimi i Apollonis në Kukës, apo jo jetëm? Që askush nuk e priste barazim, Kukësi mund me atë fitohë mund ditë në vend partë. Sepse sa më shumë kalin në ndeshë, ata është me vështirë bërë kampionatit, sepse është e rëziku me rëndë nga... Se cilë skuadër kërkon ato objektivet e veta, që se Kukësi kërkon të kreun, Apollonia kërkon bjetesën, e normalisht ka tjetër impenjim. Këte po thëmë që, por, përse është edhe apo një ndeshje e letë. Sigurisht, por në qofë se ne... Pasta e kemi ndeshje edhe me Kukësin. Jeton... Janë ndeshje shumë vështirë të Utës, dhe po nuk u dha jo maksimumin fushë, dhe po nuk pretenduan të marrin
edhe një pikë me kreun, apo edhe fitohen, atër të uta rezikon shumë në tabelë. Jeton njën disa humbje radhazi të të utës, aq më tepër që edhe nuk ka shënuar asnjë gol. Në gjithë të ndeshjet e fundit, përfshi këtu edhe ndeshjen e dytë të kthimit të kupës Shqipëris me Apollonin, një sfidë e cila i kushtoi të utës eliminimin nga ky kompeticion. Si shikoni gjendjen përpara çirjes së fazës së merkatos dimërore? Më kam thënë, është ekipi të utës ndoshta nuk u bëjë merkato që priti, dhe duke qenë se largun shumë futbolist në fillimin e fazës, duke përfshi stafën edhe shokët, domethënë, ndoshta ndikoi shumë negativisht. U afrojnë shumë futbolist, ndoshta emrat të njohur një pjesë edhe që nuk është e njihur apo nga Kosova, por me shumë mundësi ka që nuk funksionon grupi si duhet. Se jam disa lojtarë të Tiranës, pavarësisht ishin rezerva, po japin në fushë. Ke lojtarë të Krautit, por në shumë ndeshje çalojnë, janë shumë të lodhur. Nuk janë lojtarë që të marrin Krautin të krosojnë apo të japin pasin decisiv. Në si që shkojnë dhe mes fushë dhe ndërpritet aty. Më them që është mungesë, domthonë lojtarët është ndoshta janë të lodhur, janë nuk e di, nuk japin atë që duhet në fushë. Si e shikon të ardhmën e Teutës në ndrejtimin e dyshës trajnerëve Bege Axhaj dhe drejtori teknik Ilir Biturgu, një ekspert i futbollit? Pa, janë besoj janë djemë që punojnë më me pasion, do punojnë shumë me pasion për ekipin Dursak dhe besoj që do bëjnë ndryshime. Nuk mund të pritesh ndryshime që ndeshën e parë dhe me as më tepër me Korçë. I qellohen edhe pak shkoi ndeshja e parë, ndeshja e Partizani ishte ndeshja e parë, ishte ndeshja e parë Partizani. Ndeshja e parë, ndeshja e parë është akoma ambientim me nuk njihen futbollistë, pavarësisht janë pjesë e ekipit. Dosha se meritonin atë humbje me Partizanin, po gjithsesi. Po flas domon pas ambientimit me një dhënë ofis me ekipin. Kjo ishte ndeshja e parë. Do të paktën disa javë që ta mentorosh të shikosh se un besoj se Partizan Gent do fusi frym tjetër ekip. Sepse duke parë edhe temperamentin e Partizan Gent që është kërkos shumë nga futbolistët. Shumë kërkus. Dhe i karikon shumë para ndeshës dhe mu më pëlqe kjo gjë. Ju keni punuar më përpara me trajnerin Bege? Ju po, ka qëlluar gjithmonë? Po, vitin e parë që u kam vazhdu të Teuta, ka qenë profesor Sula dhe profesor Gendi, ka qenë të dy, dhe mua personalisht me ka ndihmu shumë profesor Gendi. Më ka futë atë frymën e ekipit Dursak. Dhe më ka tregu qarë është vezë shfenelën e Teutës, që është shumë e vështirë. Ndoshe mund të duket e letë për çfarë do lloj futbollisti. Po ajo bluza është shumë e rëndë për mendimin tim, edhe nuk është lehtë të luash me Teutën. Dhe mua më kanë ndihmuar shumë dhe shpresoj që profesor Genti të ketë rezultate pozitive sepse më pëlqen që është tani i Teutës dhe ishte zgjidhja më e mirë e mundshme në situatën ku jemi. Më mirë. Mund të kishte, po gjithsesi është trajner dhe është person i cili ka frymë shumë pozitive dhe domethënë është jep zemrën për këtë ekip. Presidenti e mendoi mirë këtë zgjidhje sepse profesor Genti e njeh më mirë ekipin në momentin e njeh. Është brenda grupit dhe e di ku çaloi ekipi sepse ka qenë prezant në shumë dhe e ka pa shumë ndeshje ekipin e Teutës dhe e njeh sa më mirë dhe normalisht ishte zgjidhja e duhur për mendim. Unë shpresoj që si BG dhe Bitugët bëjnë domethënë ndryshimet në mërkatën janarit, bëjnë marrë një matë goditur dhe futbolist shumë dhe futbolist punëtor, mbi të gjitha punëtor, jo si është emra. Sepse ekipi nuk e bën emre, po e bën grupi dhe po si janë punëtor nuk është se nuk kanë rezultat. Jeton në mërkatën e janarit, si shikoni sa efikas mund tjetë kjo skuadër në përzgjedhjen e elementëve që do të afrojë në ekip, pasi tashmë një merkato është e domosdoshme tek Teuta. Duke pasur parasysh dhe faktin që shumë futbollist janë të lidhur me kontratë me ekipet e veta. Si shikoni këtë situatë? Kjo pjesë e kontratave nuk është se kanë gjatë shumë të madhe, sepse këtu kemi kontrata 6 muajore dhe 1 vjeçar, besoj stafa di më mirë. Po të paktën futbollistët cilësor çdo skuadër i mban më gjatë me kontratë. I mban më gjatë, po këtu gjithashtu është pjesa nga ana financiare, se sa investohet. Ndërsa për shkujtë kontratat nuk është se kanë kontrata kushtet çfarë, edhe stafa ka qenë pjesë e fushkërues, por një mosmarrëveshje me drejtuesit deri është larguar nga ekipi. Është pjesë e Kastriotit. E Kastriotit, në fakt. Pjesë e Kastriotit. Edhe shumë apo edhe shumë futbollistë tjerë. Edhe njëta gjë më ndodh dhe më ato që mund ta afrojë Teuta. Besoj që si BG apo edhe Biturku do të dinë të bëjnë zgjedhje të duhura për themi për të kaluar këtë situatë. Këtë situatë sepse kjo domon që të bësh një ekip do kohë dhe nuk bëhet ekipi brenda muajit dhe me 4-5 emra. Se s'bën duhet ndërhyrje në mesfush dhe në domon më saktë në krahën e sul, sepse sul më shumë dobët.
ajo që mund të në fillim sam që mbrojtja e Tutës ishte pika më e fortë, kena shumë ndeshje edhe po çalon domethënë. Pra duhet një ndërhyrje përgjithshme në gjithë repartet. Besoj që sulmesh më dobët nga gjithë repartet e Tutës, nuk shënon. Se okay pson gol, por nëse nuk shënon, është ai rregull, po nuk shënove do psosh. Edhe Tuta ka çalur shumë sulm. Pa edhe kraut nuk është se kanë dhënë as domethënë për sulmin. Po shaqir, do thoni, u mendoj që pati më i mirë te Tuta është mes fusha. Dhe besoj për çfarë do lloj pati ka nevojë ekipi Tuta sepse nuk është gjendet mirë. Mes fusha janë mirë, ama kraut çfarë? Në tregu i huaj mund të vinë futbollista se zakonisht jam dakord edhe me Jetonin që thotë që nuk ka mundësi që shumë futbollista janë në kontratë një veçare, dy veçare. Pashë vështirë në tregun shqiptar. Pashë vështirë në tregun shqiptar me gjithë futbollista. Në rast juaj është pak i veçantë që jeni i lirë, po pjesa tjetër është. Po shumë e vështirë, po më i mundshmi është që tregu i huaj, domethënë, të hyjmë në mercat dhe mund të vinë brazilianë si kam gjithmonë të Tuta. Nuk e di, e din drejtuesit atë. Po ne po flasim, po fal, sapo folim se nuk është se janë lojtarë që ndoshta nuk japin atë që duhet në fushë edhe nuk e ndjen fanellën, sa të ndjej një lojtar një brazilian. Po ka edhe shumë lojtarë të tjerë, siç janë. Un po t'jap rastin e Dosit, i cili po marrim, u largua nga Tuta te Kuksi shumë pak ndeshë luan. Është zer, ka edhe shumë futbollist. Po duke pa ekip, fal, duke pa ekipin e Tutës, ekipin e Kuksit. Është një çështje e rëndësishme, ka ekipe kampion, dhe ka shumë futbollistë aty që jam dakord, po nuk besoj se për Dostin është një tjetër zë. Është ata që kanë qenë kusht për pjesë të Tutës, do ta stoli Kukës, apo. Ke lojtar shumë të mirë stoli te Partizani, Tirana, Skënderbeu, ku diun që ndoshta nuk janë, jo ndoshta, po çfarë do lojtar, cili do lojtar do të jetë pjesë e ekipit të parë, do mund të luajë. Dhe nuk është ata pjesa që nuk janë të kënaqur lëvizën, është sigurisht që do lëvizin nga ekipet, edhe pse kanë kontratë. Shëta tregu shëtar besoj afrano, kërse... Shëqirë, ju e një futbolist dhe keni përjetuar hera herë situatat pilat në gjashme në gjatë merkatës verore apo dimërore. Sa e letë është për një futbolist të prish kontratën me klubin ekzistues për një kontratë shumë më të mirë apo me një klub tjetër? Tani, ne paga shumë futbolistët mendojnë shumë anën financiare. Në qëllë se nuk shkojnë gjëndat ashtu si që duen, nga anë futbolistike e këshu, normalisht në do shikojmë dhe anën financiare. Pra ku nuk gjenë shumë vetë vetën të skuadra ku luan? Nuk e gjenë do të vetë vetën dhe nuk e jebë do të maksimumin dhe e kuptonë dhe nuk vazhdo më të ekip që ke qenë. Pra kërkon largimin nga... A e prishet letë... Ka penalizimin... A ka penalizimin të rast... Unë jam larguar nga ekipi Kastrioti, kam qenë gjuna për bashkët me dëtusit e... Ishtë, më falë, ishtë dëtusit e Kastriotit, sepse për momentin e kanë marë dëtusit e tjerë, sepse e këshu funksionin në kadrojnë e paj që i marën dëtus gjysmën e sezonit, futën dëtus tjerë dhe... Në kjo gjo nuk më përqejo dhe sepse unë kisha bërë mua betë me dëtusit e paj, nuk kisha bërë... Dhe nuk gjitha gjuna për bashkët. Me dëtusit aktual. Pra, ju lanë të lirë? Jam lëtaj lirë dhe penalizime nuk ka. Nuk ka penalizime, ja, sepse në qëfë se ti bje dakot me dëtusit, normalisht dhe ato nuk janë penges për ty, dhe gjitha gjuna për bashkët dhe... Sa vështirë është ta gjesh të gjuna për bashkët me dëtusit për të lënë një futbolist i lirë që në merkaton e dimrit, paktën të gjej një ekip ku ai mund të jap më shumë, pra ti të gjej vetvetë. Normalisht është shumë e vështirë, po un kam besim te vetja ime sepse jemi lojtarë që kemi luajtur shumë vite dhe besoj që jam i vlerësuar për çfarë do lloj ekipi të Superligës, Superiores. S'po them për të gjitha ekipet, po për 4-5 ekipe mund të bëj shumë punë ekipeve të Superligës. Dhe unë aty është qëllimi im që të futem në ekipin Superiores. Besoj se qefi dhe më thënë se dhe ajo ndjesia oj që unë t'jem pjesë e ekipit të Tutës, pasaj që a me ndojnë të Tutësit e ekipit, është tjetër gjo. Me një ofert të mirë financiare, ju mund t'ishit shkollaj edhe pjesë e kategorisë parë, në një skuadrë kategorisë parë, në që se do të kënaj këshin të shirë të financiare. Normalisht unë i pres gjitha ofertet, do shytoj kush është ma i mje, ma i mundshme. Po normalisht duke pas një ofert të mje nga ana financiare, normalisht dhe unë do ta shikoj mirë, do ta edhe mund të vazhdoj. Pra do shikoni edhe anën financiare dhe karrierën tuaj. Pikpamja e parë është të jem në ekipin e Superiores sepse unë aty kam qenë prezant shumë vite dhe
Hera parë që dinë kadrina parë. Shpresojmë që të shohim pjesë të udës në fazën e ardhshme. Jeton për ta mbyllur dhe këtë pjesë të Superligës. Kë shikoni javë pas jave, kë shikoni si kandidatit kryesor për titullin kampion? Do të thëja, shumë kandidat. Duke 4 janë më kryesorat. Duke në mërë Partizanin, Tiranën, Kukësën dhe Skënderbeun. Nga këta 4, cilin shikoni më të favorizuar? Unë them që pavarësisht dëshirës time, unë them që mund të jetë Tirana. Mund të jetë Tirana. Shaqir, kë shikoni si skuadër më të fortë? Unë s'po flas me dëshirë. Po? Unë po flas kush mund ta meritoj titullin kampion. Kush mund ta meritoj? Besoj se Koça nuk e fiton këtë herë, jam shumë i sigurt që këtë sezon nuk e merr Skënderbeu. Këtë vit ka për ta marrë Partizani, sepse ka një ekip kompakt dhe ngjason me ekipin e Teutës 2011-2012. Luajnë gjithë bashkë. Dhe plus kam dhe shokun tim me ty dhe lojtarin e kombëtar si Emiliano Villa. Dhe e kam më shumë qejf që Partizani ta marrë ekipin kampion. Skënderbeu, se fat Partizani luan bashkë, Skënderbeu nuk luan bashkë. Ekipi Skënderbeu. Ekipi më kompakt është Skënderbeu, pavarësisht pra, se nisi. Nuk e shikoni si ekip kompakt Skënderbeu? Jo, nuk kanë, nuk unë shikoj nuk Skënderbeu këto vitet e para që ka fituar titullin kampion. Ndoshta katër kampionate të rrallas i kanë velur pak të skuadrë. Po besoj se po, po dhe nuk e shikoj, Skënderbeun si kuptoj. Vitet më përpash. Se do të jetë e shikoj Skënderbeun ndosh është ekip i fortë, po besoj që do jetë deri në moment fundit me Partizanin dhe Partizani ka vetëm atë titull. Po se do të jetë Skënderbeu është ekipi për domund, është. Si do të shkojnë gjërat, Skënderbeu është ekipi. Normalisht ato sa normalisht ekipi kampion është. Unë pavarësisht tash, pavarësisht dëshirës time, them që dhe Martiana se ka kryer ekipin, ndoshta problemet e fundit që kishte me kampionati do të shkojnë në Tiranë. Tani njëri me Tiranën, po shkojnë në Kukës, po flas si nga ana sportive mund të kush është më e mundshme, jo me dëshirë. Tirana, Tirana. Më e mundshme. Edhe po të shikojmë gjatë e fundit të ndeshjes që do më zhvillua, u falen dhe deri për luet më të fosë, falen, do më fal, u hoqën ndëshkimi. Gjë që kërë që pak probleme edhe konflikte dhe mjetë ekipeve, se u falë Tirana dhe ko nuk u falë... Pra nuk u ruajt i njëti standart. Nuk u falë, nuk u ruajt dhe nuk u falë Elbasani, apo ka pas e raset tjera, u falë Kukësi dhe jo Vlora. Dhe, do më e njëtë ndeshë Kukësi me Skënderbeun, Kukësi u falë, e njëtë ndeshë Skënderbeun me Vlorën, nuk u... Nuk i laqë të luash në ndeshja me Vlorës me tifoz. Do t'i humte shumë bukuria ti derbi pa tifoz. Ajo derbi dhe futbolli për tifozit luat. Pavarësisht se si shkojnë gjëra tani, të ku diun, janë edhe të ardhur shumë gjëra tjera, por ajo kënaqësia është të mbërtasen dhe dëgjosh ato tifozët. Kënaqësia çfarë lloj futbollisti është tifoz. Ne fush normalisht kemi nevojat tona financiare, po më shumë kënaqësi është ku ke stadiumin plot dhe me gjithë se nuk besoj se shumë kënaqësi të kote fundit me shajt dhe ofendimit që bëjnë tifozët, po... është, dhe mën ka degradu dhe në farë... Të shikosh stadium të ndeshët e Partizanit, fillon ndeshët dhe mbaron me listën e fisit të ekipit kundërshtar. Po tani... Kjo është shumë vite që po kjo tema është diskutu, po jem su. Në Durrës në... Pak të njështë një sjeli korekte e tifozve të Partizanit, në fitorin që mori Partizanit para disa ditës në Kodovana. Ndeshja vetme që janë korekt në Durrës, se po të shikosh ndeshjet e mëparshme kanë qenë skandalozë në sjeli. Ashtë më tepër kur televizionet cili transmiton të ndeshjen, ndërprerë sinjalin për etik. Durrësi është i vetmi stadium që kërën ndeshjet qeta dhe për që fa dhe lloj ekipi që vjen aty, lënë futbol dhe shumë det të lënë futbol në Durrës. Nga ana jo sportive. Shaqir, si e shpjegon faktin që në momentet vështira që kalon skuadra e Teutës, ka dhe mbështetjen më të pakët. Pra po të shikojmë sot, aktualisht, marim të kampionat, shikojmë stadiumin kur lund Teuta në fushën e saj, ka një numër minimal sportdashi. Si e shpjegon të? Sot më shumë se kur kjo skuadrë ka nevoj për mbështetje? Se di... Nuk e kuptoj këtë gjendje pse tifozët dorësak nuk e mbështesin. Ndryshe ndodh me skuadrat e tjera, me Partizanin, me Tiranën, që janë për krahet skuadrës. Ndryshe ndodh me ku kemi qepë kampion, shumë pak kishim tifozë, po jo aq sa duhet, duke parë ekipin që duke fituar çdo ndeshje, e normalisht nuk e kishim aq tifozë sa mund të ketë Partizani ose Tirana.
Po dha ish tifozë sa janë, ato në mbështesin dhe në... Shumë pak janë, shumë pak janë... Shumë pak, do të tifozët... Po marë vedëm rastin e fundit... Po ndosha nuk i vje fajta një sepse nuk po eci në kampionat, po duke pas një ekip që është duke luftu për ekipi kampion, e ti nuk e mbush shkallët e stadiumit, duke pa që Partizanit janë edhe kohë që atë vit, nuk i ishin poshtë nesh dhe i kishin stadiume plak. Po se po më mindin, ndosha mund t'i kuptoj, sepse nuk janë të knajqu nga forma e ekipit, normalisht do i këtën dhe ato janarë, sepse do ketë dhe përfërcime. Po, besa edhe ullëset i të utës në mund janë dhe dikujt të mërzitur, sepse të ndjekin qdo ndeshe dhe ndeshe pas ndeshe, shtote e mërzia, humbjes, apo barazgjimi, edhe nuk vinë ndeshe në rralës, në durës nuk është e ndjekin, sepse është e rënd të humbje në durës, normalisht, se ne i mësuar paktin që në fushën tonë njemi kocke fort. Asma tebe kemi humbë dhe me ekipe që sërst në mund pretendonim shumë dhe kemi marrë humbje, si me kudim, me Elbasana, po dhe me ndeshe dovet me Shkodrën. Unë kuptoj edhe këte, për gjdo ekip do ketë atë luatet e vetat, se zbesoj që gjdo ekipi që është një Super League do ketë gjithmonë në qëndëshmëri. Pa, do ketë dhe ato ullit e zbritit e vetat? Normalisht ne kemi ato zbritit tona, po besoj dhe na vi ngëjtja nga janar. Dhe që adolo ekipi, kemi do fundi fantastik në vend fundit. Shpresojmë që të uta ta të kryo një tjetër ritëm. Na ka kap ta një fillim, do na nga fundi kampionatit dhe jemi ngëjtja, besoj. Si mund t'i ketë dhe Vaznia, mund t'i ketë... Ato luhatit e veta. Laci... A i shpresojmë që në fund të kampionatit jemi, mështë jemi të rezikuar, sepse pretendimet për këtë kampionat jenë shumë... Shumë minimale. Po të thonim që pretendon për Europë, dhe ishte shumë... Me këtë kontingent futbolistë që kemi, se kam free fight që ne mund të luftëm për mbjetes. Sepse kam besim që këto futbolistë mund të ngrinë dhe... Me gjithë dhe shpresa... Mund të shikëm të utën... Duhet ta panojmë mesin e tabelës. Shpresa e vetme është merkati. Merkati sepse ty ne humbëm 3 pikë në mund Elbasanin në durrës. Kemi vetëm kemi nevojë për futbollista. Sepse te u ka nevojë për futbollista, siç ka çdo ekip dhe ai që është me kampion ka nevojë për futbollista. Ndoshta edhe ngarkesa psikologjike që kanë marrë këta futbollistë që nuk parin dot ta gjejnë vetën, ndoshta do të ndikoj po për keq, le ta themi. Kështu që një ndërhyrje cilësore në merkato, besoj se do të jetë edhe një frymarrje për Teutën. Shpesojmë që të uta shpejt të rigjevit vetën. Dy drejtuosit e rritë ekipit, si të njëra po dhe drejtore teknik, janë personat cilit më shumë shofin lëtajnë dhe eme. Janë të njerë, janë personat që shikojnë kush është punëtor dhe atë majnë në ekip, dhe jo stafan apo jetonin cili ka një eme lunë me një ekip mëllë. Jeton, për para se të mbyllim të emision, të djerën u zhvillua dhe kampionati i dytë ndërkombëtar i Taekwondos në Palatin e Sportit Ramazan Jalët të qytetit të Durrësit. Ju keni ndjekur këtë aktivitet për interesin edhe të teleshikuesve që na ndjekin. Ç'është Taekwondoja, pasi dihet që është një sport jo shumë i njohur në vendin ton dhe në përgjithësi si shkoi mbarvajtja e këtij aktiviteti? Taekwondoja është një sport, është sport olimpik, po domun imagjin nga Korea. Po. Dhe është sporti i artëve marciale më i përhapur në, domun apo që ka më shumë pjesëmarrje në luat olimpike. Dhe është një sport i cili ka më shumë të bëjë me këmbë, domun është sport vetëm mbrojtës, por edhe domun sulmi dhe gjitha ka të bëjë me këmbët. Dhe ky ishte viti i dytë që zhvillohet në Durrës, vjet domethënë ishte u bën fakt ky kampionat zhvillohet për nder të festave të nëntorit. Dhe si vjet u shtyp pak sepse kishte probleme me pasaportat e sportistëve të tjerë, nuk e lejonin të vinë dhe problemet domon se burokracia që ka gjithmonë këtu. Është si po zhvillohet ky sport në vendin tonë? Pasi është sport i ri. Ka për moment është sport i ri, por ka edhe po ecën. Ka dy ekipe në Durrës, ka në Tiranë, domethënë është një madje ka dy federata, të dyja të njohura nga ministria, domethënë ministri në periudha të ndryshme, por që janë ndërnjohur të dyja, domethënë. Janë dy federata ndryshme që kanë pjesëmarrje të ndryshme dhe kur ka pjesëmarrje në kampionate europiane apo botërore, është pak problem secili të çon profesorët. Smundje e vjetër, nuk heqim dorë ne nga ndërsa si nivel dhe si ecuri këtij sporti, besoj që deri tani shumë mirë. Dy të rinj nga Durrës, vllai motër, Amanta dhe Jonat Kosova, në ndeshën ndërkombëtare, Amanta ka fituar me kampionen e botës me sportiste greke. E zemë dhe të të thellë. Ashtu si dhe Jonati, për moshën e vetë, gjithmonë zhvillon në ndeshje me rrypë më të lartë,
domethënë një çështë grada sport më lart dhe me moshë më të madhe, sepse domethënë ka nivelin shumë të shumë ja domon për moshën e vetë shumë i avancuar. Si ka qenë pjesëmarrja jeton në këtë në kampionatin e çeshkëve të vitit kaluar, kishte më shumë pjesëmarrje. Sa në aktual ishte goxha, domethënë kishte pjesëmarrje nga Kosova, nga Maqedonia, Malizi për arsye të motit, ekipet greke më saktë nuk kanë ardhur sepse nuk do arrinë në kohë kampionatin, si edhe tre ekipe shqiptare. Dhe kam pas paraqitje shumë mirë si vlla dhe motë Kosova, apo dhe Rode Bulku, të cilët janë sportistë shumë mirë të këtij sporti, dhe kanë të ardhme. Po me pak investim dhe me shërbim mirë besoj do jenë edhe konkurrojnë në arenën ndërkombëtare. Si e mendon zhvillimin e këtij sporti të ri në vendin tonë, me aq sa keni ndjekur deri tani? Apo bëhet aq sa duhet që ky sport të marrë promovimin e duhur? Ndoshta, më aq sa kam ndjekur, nuk ka investime, qoftë nga federatat apo edhe nga ministria që të shpëndan, kur shpëndan fond, duke fondet, nuk ka një fond posaçëm për këtë lloj sporti. Por që në ndeshjet ndërkombëtare janë financuar nga prindër apo nga biznesmenë të ndryshëm dhe këta sportistë nuk është se kanë, domethënë ja kanë shpërblyer atë investim që kanë bërë. Kemi marrë disa vende dyta, të treta në Itali, në kampionat evropian. Si dhe kemi mundur vendin e tretë botës duke dalë vendin e dytë në botë. Dhe besoj që me pak investim ky është sporti i cili mund të sjellë medalje dhe ka sjellë medalje, pavarësisht se ne jemi mësuar që sport kemi quhem futboll, peshngritje dhe mundje, që Shqipëria pak në pjesë ndaj ndërkombëtare. Por që ky sport besoj sjell dhe do jetë një investim shumë i mirë për Shqipërinë. Edhe për medalje. Kemi sportistë shumë të mirë dhe talente shumë të mira. Pam sportistë shumë të vegjël 4 vjeç, mos gaboj se mosha më e vogël, pasi edhe televizioni ju ndoqi këtë aktivitet. Kur fillon gruposha më e vogël për ta nisur këtë aktivitet jeton? Nëse vitjet që kanë parun janë 4 moshës 3 vjeçare. Pra akoma edhe më të vegjël. Bën ushtrimet që ta mendosh domun një 3 vjeçar të ngre këmbën sipas kokës apo të vrapojë dhe gjithë të bëjë ushtrime është ajo përveç faktit që është sport është edhe zhvillimi që jep këtyre fëmijëve, këtyre sportistëve. Dhe po të fillojnë në sevitin atë mosh, është pashmangshme që domthonë si nga ana e përgatitjes fizike apo asaj sportive këta do kenë tarme. Edhe po flasim durrës që zhvillu kampionati, iniciatori dhe organizatori është Fatmir Bardoci, presidenti i Federatës së Taekwondo-së Shqiptare, është edhe njëkohësisht dhe mjeshtër 5 dan, që domthonë janë gradat e këtij sporti. Durrësi ka një traditë shumë mirë në taekwondon. Durrësi në kampionatet si kombëtare, si ndërkombëtare ka dalë shumë mirë. Edhe me breza të ndryshëm. Nuk po flasim për këto breza që kam ndjekur në paktën, por edhe nga ajo që kam lexuar, domethënë që kemi parë, janë ka pas traditë dhe ka pas dhe trofe. Është sport që ndoshta siç e tham fillim, nuk është një fet shumë, por është sport që po me kaçuri. Po e them. Atëherë minutazhi në dispozicion nuk na lejon më të vazhdojmë këtë emision. Ishte gjithçka e përgatitur të nderuar miq në këtë emision, siç edhe na keni ndjekur në studio, kam qenë me gazetarin Jeton Rexhmati dhe ish futbollistin e Teutës, Shaqir Stafa. Unë ju falenderoj edhe një herë për këtë bisedë të zhvilluar në ftesën dhe ishte kënaqësi që të vija këtu në studio. Faleminderit Shaqir, edhe unë t'uroj suksese në karrierën tënde. Të nderuar miq, ishte gjithçka për këtë emision. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.